Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ish-kryetare e Kuvendit, Josefina Topalli feston sot ditë lindjen. Në këtë 60 vjetor, Topalli ka bërë një dedikim vetes, duke ndarë me publikun copëza nga jeta e saj, por edhe foto nga koha kur ka qenë me re apo fëmijë. Topalli shkruan se sa me fat është që ka dy fëmijë që nuk ja lënduan kurrë zemrën. Bashkëshortin që e kanë mbështetur gjithmonë dhe dy nipat që e gëzojnë shumë. Topalli thotë se çdo ditëlindje është një fillim i ri dhe ajo është gati për sfida të reja. Në këtë ditë speciale për mua ndihem më e lirë nga çfarë isha 30 vjeçë, më konfidente dhe në të njëjtën kohë më e përulur, por edhe veshur me një eksperiencë të pafundme. Jeta ime ka patur ulje dhe ngritje shumë të forta. Rruga ime ka qenë krejt unike. Nga një gjimnaziste, fituese olimpiadash të matematikës në punëtore bujësie, deri dhe kryetarja para e parlamentit grua, që e vogut kanë vendosur që të mos ecja në hijen e të tjerëve, më thonin se jam e fort, kur në fakt isha më shumë e ndrojtur. Thuhet se çdo ditëlindje është një fillim i ri, unë ashtu e ndjej, dua jetën dhe dua përsëri sfidën. Falenderoj të gjithë ata që më mbështetën e më deshën pa interes, shkruan ndër të tjera Josefina Topalli.